Faleminderit, së pari zonja kryetare, kam një vërejtje për mënyrën si menaxhohet seanca plenare, sepse votimi është ceremonial përfundimtar i një seance, ndërkohë që Komiteti për Pandemin, lutem mos ma llogarisin kohë, ka vendosur dhe ka hequr të gjitha masat parandaluse, ne vazhdojmë me mënyrën e vjetër, ndërsa dëgjojmë deputetët e majtë që lavdërohen me digitalizimin, shërbimet online, etj. Dhe këtu në kuvend vazhdohet në mënyrë klasike, ndërkohë që deputetët rrinë loza, ndërsa ulset e tyre janë bosh. Unë se kuptoj fare pse vazhdoni në këtë lloj forme. Ndoshta është ajo dëshira për ta zhvlerësuar totalisht këtë parlament. Dhe meqense po diskutojmë për dhënat personale, dua të flas diçka tjetër se unë ngacmova shumë edhe nga kolegët parafolës. Xhemali më ngacmoi pak për atë mësuesin e fizikulturës që jepte kimia, atë muzikës që jepte matematik, po nuk e pranoi. Gjë shumë e keqe, pak të nuk vi nga i profesion, ju keni qenë ministre, por a e dini, a e di Xhemali dhe deputetet e tjerë që ka ndodhur dhe që po ndodhë sot me arsimin? Po flasim për mësuesin, e dini ju që në rang Shqiprie, vetëm këtë vit janë regjistruar për mësim për ciklin e ullët, për mësues për ciklin e ullët, vetëm 100 student? E dini ju që për matematik janë regjistruar në rang Shqiprie vetëm 40 student? E dini ju që për fizik janë regjistruar vetëm 20 student? E dini ju që për kimi janë po kaq student? Dhe a e kuptoni ju që pas 5 vitesh, pas 10 vitesh, jo mësus muzike, se ku ta gjesh vit japje i matematik, do kapim murator rrugës, ti themi hajde jep matematik, do kapim elektricist që t'japi kimi, sepse degët e mësuesis i keni mbyllur, në Elbasan, gjuletër si histori, geografi, kimi, biologi, matematik, fizik, i keni mbyllur në Shkodër, në Korç, kudo, dhe ju flisni këtu për revolucion në arsim, po talent të pjesë, thash është pjesë ndërhyrëse, janë ngacmime e tjera, por edhe ngacmimi për Butrintin, edhe ai, më thënë, më therë. Dhe këtu dëgjova atë frazën, ne kemi gjetë modelet më të mira. Po mira, a dini ju kush është modeli i fundit i menaxhimit Butrintit? Në qoftë se nuk e dini, ju asjellu në kujtesë. Është kontrata 5 vjeçare e Qeraz Butrintit me fabrikën e sallamit. E dini shumë mirë, kemi bërë debat, kemi dëgjuar po të njëjtat fjalë. UNESCO ka dhënë visto, ne jemi modeli më i arritur, kjo është mënyra më e mirë. Madje pas ka pasur shumë suksese kjo qeraja, megjithëse u parashikuan shumë investime, gati 30 milion lekë. Që do bëshin Butrintin dhe su bon kur, dhe në fakt, po ta shofësh teorikisht, nga salami, ke fondacioni Amerikanë është, wow, goxha rritje e madhe, dhe këtu pajtohem e këte diferencë, sepse është si ai kapërcimi i Sergej Bubkës. Dhe, me qënë se jemi këtë dhënat personale, mbrojtja atyre, nuk isha përgatit për të folë për këte, por vetë, me gjithë thirrjet e kolegve, e kam votuar kundër. Pse e votova kundër? Po ku ka mund dhëna personalet mbrojtura? Asnjë dhënë. Ju e dini ç'është dhëna personale, është liria ime, është liria e qytetarit. Dhe e dini ç'bëjnë diktaturat. Gjëja e parë që vjedhin janë dhënat personale. Gjëja e dytë është jeta, gjëja e tretë është e ardhmja. Kjo ka ndodhur dhe këtu. Pse habiteni? Patronazhisti im di gjithçka për mua. Di për ardhjen time, di ku ka lind gjyshi im, çfarë mendoj unë gjest, çfarë mendoj në darkë, me këtë takohem, çfarë bisedoj, po kështu për gjithë qytetarët e tjerë. Po ku ka dhëna personale në Shqipëri? Këtu dihet gjithçka, dihet orientimi politik, dihet për ardhje racore, sepse si tha ministri i drejtësisë, do t'i fusim, do t'i shtojmë dhëna personale. Mos u lodhni. As ti merrni këto dhëna ke qytetarët, as trokisni nder. Keni patronazhistët, bëni një konferencë, një formular për para, ta zbardhin ato Lucianon, si kur ndonjëherë aje ka ditur vetën e ti. Sepse dhënat personale, thash, janë liria ime, është identiteti im. Dhe këte ja kemi rëmbyer, sepse nuk jemi në demokraci, ne jemi në regjim, dhe gjithçka është natyrshme. Sepse qëllimi fundor, dihet kush është, intimidimi i votës, marrja votës, ju dini ku punon vlla im, ku punon motra ime, ku punon komshiu im, kë kam unë shok.
A i s'futet dot në zyrat e bashkisë Elbasanës në shoku im. E thoni ju dhënat personale, çfarë dhënash tjera doni? Çfarë dhënash tjera doni? Si do i mbroni? Prandaj nuk dua të bëhem pjesë e kësaj hipokrizie, po mbroj me konvent të dhënat personale. Jo, nuk e pranoj këtë lloj hipokrizie, ju po deshët pranojeni, votojeni pro, dhe kjo është pjesë e reflektimit tuaj. Por, ndërsa dëgjoja të gjithë këto gjëra kaq të bukura me humor të hidhur brenda, mu desh të dëgjoj edhe patetizmin e ministrit drejtësisë kur tha që Rama tha tregoi trimërinë e tij kur i gjuajti fort spakut. Rama është i drejtë për drejtë. Vet personalisht në fakt nuk jam habitur as pak nga skenat e ofruara këto ditë kur Rama nga Maja Olimpit partisë tij shigjeton pikërisht institucionet e drejtësisë. Dhe nuk habitëm, e di pse, se Rama sa herë është në pozitë vështirë politike, nxjerr nga sirtari i tij, plurosur, dy ngjarje, Gërdecin, 21 janarin, pa çka se antarin e grupit zjarrit e ka hierark të lartë partisë socialiste. Dhe pa çka se harron që drejtonte nga kulla e Fidelit çdo lëvizje, kjo s'ka rëndësi. Dhe sa herë do të qeshet, të tallet me institucionet, dhe me shqiptarët provokon lotët e familjarëve të këtyre tragjedive, duke ja risjell dhe njëherë tjetër ngjarjen. Dhe sa herë ka probleme me të sotmen apo me të ardhmen, gjithmonë i referohet vetëm së shkuarës. Rama tek e fundit me deklaratat e tij nuk zbuloi asgjë tjetër përveç se projekti i tij që e kishte mbajtur të fshehur, projekti për të ndërtuar një drejtësi të kapur. Nën komandën e tij si një qen lufte dhe jo një drejtësi si Cerber i portave të rënda të pallatit drejtësisë siç mundoheshin ta paraqisnin. Dhe pavarësisht kësaj, megjithëse e quan Xhevairin e reformës tij, ai shkumzoi kundër spakut. Dhe kërkonte të tonte kundërshtarët e tij sepse për këtë donte edhe reformën drejtësi, kundërshtarët e tij politik dhe kërkonte hetime në bazë kallëzimeve, po do kallëzime, zoti Rama, po shumë mirë. PD-ja për rastin e inceneratorëve ka depozituar spak kallëzim për atë. Le të shkojë kryeministri, që krenohesh që reforma në drejtësi është pjella ime, le të shkojë të paraqiten spak, është i kallëzuar nga Partia Demokratike. Apo do fakte të tjera dhe nga moria dokumentave, unë mund të sjell vetëm dy dokumenta të vogla që e vërtetojnë të tërësish implikimin kriminal ti në aferën e inceneratorëve. Dhe sot në qelit burgjeve janë antarët e komisionit të koncesionit të inceneratorit të Elbasanit. Pse? Sepse miratuan një procedur jo ligjore. Dhe a e dini kush është firma e fundit që i vevullën kësaj procedure është vetë kryeministri, ja ku është kresa. E ka miratuar ai. Negocim pa shpallje e miraton Edi Rama. Po ky pse është jashtë atyre? Pse le këto dytësorët si në rastin e tenderit të uniformave? Le të shkojë vetë dhe të përgjigjet atje. Apo shkresa tjetër? Shkresa tjetër është vendimi i financimit të inceneratorit të Elbasanit në datën 17 dhjetor dhe kontrata është miratuar në datën 16 dhe se cili prej deputetëve që ka lexuar ligjin apo po se di shumë mirë që duhet pritet 7 ditë, por jo, Rama ka shkelur ligjin në një vepër tërësisht penale, ka firmosur financimin pa pritur ankimimin. Pse nuk shkon spak? A donte fakte? Donte kallëzime? Ja ku i ka kallëzimet dhe të shkoj të paraqitet atje. Dhe di si është kjo drejtësia për qytetarin e thjesht, është me kokë përmbys. Se s'kam shumë kohë, nuk e di sa do ma lejoj drejtuesja e seancës, me qenë se u mora me mënyrën e menaxhimit të parlamentit. Dua ta krahasoj paksa nga profesioni im. Franz Kafka, një nga shkrimtarët më të shquar, ka një roman tërë për absurditetin e gjetjes drejtësisë, procesi, shumë i njohur. Personazhi kryesor është Josef K., cilin e dënon gjykata pa e ditur, cilin e çojnë në biruca pa e ditur, e fusin në gjitha ato qelit me tavanet larta, me tavanet tulta, dhe nuk pranon të mbrohet se ai nuk di që ka bërë një vepër penal, nuk ka bërë faj. Dhe në fund fare
rezulton i vrarë nga dy agjentë policisë. Ky është fati i shqiptarëve. Në drejtsinë e sotme, Ilvi Meta a nuk e ka të ngjashme me Jozef K, e harruat Lilianën ju që spaguan të dot dritat, edhe ngriun shtëpinë e saj, po atë djalin nga Lushnja, 31 vjeç që vrau veten se spaguan të dot energjinë. Po ato qytetarët që enden me letra koridoreve, gjykatave, e të ngjojnë atë altoparlantin e qjerë që i sjell, rrinë me vite tëra, rrezik të vdesin me letra në dorë, për pronën e tyre, për drejtën e tyre. Dhe sot kryeministri del dhe thot, unë ka vendosur drejtsinë dhe hakërohet ndaj spakut, ndërkohë që duhet shkoj vetë, por kjo është dita s'ka gjë, me gjitha të drejtsia rotullohet, është si shpreha Galileot. Një dita jo do vi, dhe atë nuk e sjell Edi Rama, atë e sjell Partia Demokratike. Faleminderit.